Turizmi masiv kërkon shtim kapacitetesh, ku mund të abuzohet me ndërtimet dhe rritje të shërbimeve, të cilat nuk janë të sigurta, por mund të rrezikojnë të ardhmën turistike të vendit tonë. Veru I Shqipërisë po përballet me një fluks turistësh, por janë vetë ata të parët të cilët bëjnë thirrje për turizëm më të kontrolluar. From 7 years ago, Fethin e kam vizituar për herë të parë për para 7 vitesh dhe u riktheva sërish këtë vit. Nuk kishte kaq shumë turizëm. Sot ka më shumë turist, më shumë bujtina, restorante dhe zhurmë. Kishte më shumë aventurë atëherë. Duhet të bëni kujdes me turizmin. Edhe vetë operatorët turistik e pranojnë se turizmi masiv mund t'i dëmtoj, pasi nuk kanë kapacitete për të ofruar shërbimin e merituar edhe numri I madh I turistëve pasohet nga ndotja e mjedisit. Turizmi masiv e rrezikon sepse çfarë ndodh? Vinë këtu dhe kapacitetet e këtyre janë për 800 vjet, për 1000 vjet. Po 2000 tjerë çfarë bajnë ose 1000 ca vjet tjerë çfarë bajnë? Ato mërziten. Nuk ka dikush që t'i urrëheq, nuk ka dikush që t'i shërbej. Mirpo, problemi është se nuk mund t'i ndalosh. Masivi e dëmton. Edhe për përshtypje që lënë që thotë Zoti ka falë mrekullia ta punojnë, të punojnë shumë pak, po kaq mundësi kanë dhe në ndodhje. Me sa kam vënë rejon, Lumi Shalc nuk I ka kapacitetet që të presin as gjysmën e turistave që frekuentojnë. Kësaj është pa mundur që çdo turist të dahet të vi dhe të gjej shërbimin e kërkuar në këtë zonë. Në Lumin e Shalës, pengesë të madhe për turizmin, konsiderohet aksi rrugor Vaudejës Koman. Rruga I Herekomonit është shumë e keqe. Ne kena bërë kërkesa disa herë për tonë, por lëjus e keni po vetë, keni po se ajo është shumë e nevojshme më bërë. Ali se drita të pëse më folë që ato në mirë bërë, kjo ke punë në mirë bërë, se pa dritë si s'ke pas turizm të bërë. Ne rrugë është shumë e keqe, është shumë nevoja me e bërë atë rrugë, po. Me mbarimin e kampionatit e Europian të futbolit dhe nisjen e periudhës zyrtare të pushimeve në Europë, në vendin tonë pritet të rritet edhe numri turistëve.